Kuvendi pranoi formimin e komisionit anketues për situatën në klinikën e onkologjisë. Kuvendi pranoi propozimin për konstatimin e përgjegjësisë politike të tjera. Komisioni do të vërtetojë në seancën e të drejtat themelore të pacientëve dhe do t'i njoftojë organet dhe institucionet kompetente. S'kam bërë lisa për t'u dhënë terapi familjarve, as nuk kam shitur terapi në tregun e zi. Kështu deklaroi në një intervistë ekskluzive për Klan Maqedoni, ish drejtori organizativ në klinikën e onkologjisë Nehat Nuhi. Pas afro 3 vitesh që nga arrestimi i tij nga dhomat e specializuara në Haki, ish presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka dhënë intervistën e parë brenda dhomave të paraburgimit. Përmbytjet e fuqishme kanë përfshirë Greqinë qendrore, qindra shtëpi dhe rrugë u përmbytën në qytetin Port Volos, duke i marrë jetën një personi, ndërsa një tjetër rezulton i zhdukur. Autoritetet i kanë bërë thirrje qytetarëve që të shmangin lëvizjet.